Bani shumë përshtypje se zoti Kurti, qeveria në detyrë e themeloj një bord për Mitrovicën e komunën veriore dhe jugore. Dhe militantët e po interpretojnë, e interpretun si kur bashkim i Mitrovicës. Që në fakt, ajo është një detyrë që rjedh nga pakoja Ahtisarit dhe që Albin Kurti ja bëri një tik në zbatimin e planit e Ahtisarit. Pra, një detyrim që e kemi pas, këta po interpretojnë si kur bashkim i Mitrovicës. Si ka mundësi që këta njerëz kaq verbërisht me rajt kështu, dhe kaq verbërisht dikush me ju besu këtyne? Si ka mundësi kjo? Që tash njerëzit edhe harojnë, dhe më thonë po flasë për opinionin publik, opinionin publik nuk e manë fort menë se që ka thonë lëvizja vendosit 2007 në 2008. Mirë, po ishtë dashme me majtë menë në përgjësi. Në përgjësi lëvizja vendosit ka qenë kundër planit Ahtisarit. E jo kundër pjesëve ti, ka qenë kundër planit Ahtisarit. Unë aty kom qenë, gabim ka qenë. Unë tash e konsideroj që qendrojmë të gabuar absolutisht. Po nuk më thonë që kemi qenë ndryshe. Kemi qenë çdo që kemi qenë, që na keni pa. E dyta, lëvizja vendosje nuk është e vërtet që për shembull fjala pavarësi e kushtzuar atëherë është fut në planin e Ahtisarit si rezultat i protestave të lëvizjes vendosje. Në prej fillimit të procesit krejt aktorët e kanë ditë që në fund rezultati do të jetë pavarësi e kushtzuar. E pranon Serbia ajo, e pranon Rusia ajo, kjo ka qenë e diskutueshme. Në plani e Ahtisarit, me krejt rregullimet e veta e ka rregullu Kosovën e Palmarë, e cila do të jetë e mbikëqyrur fillimisht derisa të plotësohen të gjitha kriteret e zbatimit planit Ahtisarit. Domethënë që kjo ka qenë, nuk ka pas aty protestat e lëvizjes vendosje nuk e kanë pas këtë ndikim, sepse kjo ide dhe ky vendim, me thonë kështu, ka qenë shumë më i hershëm se themelimi i lëvizjes vendosje. Për sa i përket bordit për Mitrovicën, unë kujtohet shumë mirë atëherë që thash. Thoshim po e ndajmë qytetin, e po na e krijojnë një farë bordi sa me e kriju për shtypjen kishte spondat. Domethënë na atëherë që të bordin që sot thojnë bashkim, e kemi kuptuar sakt si mashtrim. E tash që ky mashtrimi i atëhershëm po bëhet element i bashkimit të sotshëm. Kur gjë s'ka ndryshuar në terren, kur gjë s'ka ndryshuar në mashtrim atëherë, mashtrim tash. Mashtrim atëherë, mashtrim tash. Domethënë veç në ekstremet kundërta. Për shembull, atëherë ja ke ul komplet rëndësinë bordit, sot po janë ngrit rëndësinë e diçka që nuk është. Siç e tha, aty është shumë mirë rregulluar me ligjet e planit Ahtisarit, cila është detyra atij bordi. Po problemi është kështu që, domethënë, tash kur kjo propaganda kalon në çet fazë. Nëse propaganda ka shumë lloje propagandës, për shembull ti në situatë të caktuar politike dhe ose vendim e veprim politik, ti e merr edhe e lulon pak që thot populli me propagandë, e bën pak më mirë më do. Dhe kjo është propagandë e cila lehtë mundet më ushit. Po kur ti mundohesh përmes propagandës me kriju një përshtypje për diçka që s'ka ndodhur hiç, kjo është pastaj që po thotë çush mundi me fol kështu. Atë çush se tani ka rana, ka nivele të ranave, çush mundesh me ardhë në nivel të ranës.